pjesa tjetër e deputetove të cilët kanë bllokuar pjesën që shkon në drejtim të Durrësit. Ajo që duhet theksuar është që ditën e sotme në pjesën e dytë të skenarit të asaj që e konsiderojnë mosbindje civile, deputetët e Partisë Demokratike kanë zgjedhur një tjetër rrugë. Sërish është, po themi, një protest pa fjalime, një protest ku nuk është vendosur një podium kryesor për të dëgjuar fjalimet e eksponentëve kryesor të Partisë Demokratike, por është një protest me bllokim rrugësh. Kanë qenë deputetët e Partisë Demokratike, ata të cilë cilët kanë vënë në dispozicion edhe mjetet e tyre, makinat e tyre, në një, po themi, sens kanë qënë deputetet gra që kanë ofruar, po themi, një pjesë të makinave të tyre për të bërë të mundur blokimin e rrugëve, ndërsa kjo makinë e cila, po themi, ka blokuar sensin në drejtim të kryeqytetit, pra të hyrjes në kryeqytet, është makina në përdorim të sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, Flamur Noka, por arbër një prej aseteve të sekuestruara, po themi kështu në një farë forme, kur logoja e Partisë Demokratike kaloi nga Lulzimbasha tek Sali Berisha. Pra është mjeti që më herët përdorte Lulzimbasha. Tashmë në nëzotrimin e Partisë Demokratike dhe përdoret nga Zoti Noka, është përdorur si mjet për të, po themi, bllokuar këtë sens të rrugës, ku është vendosur sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Zoti Flamur Noka, por edhe deputet apo ish deputet Daniela, Partisë Demokratike. Do rikthem te ty përsëri, po, sepse kemi një deklaratë nga